أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، درسنا فوندت شكي مفول كومنتن أبو سبيقي من ليبر التوحيد. أجيب برمان سأوتوري بر التوحيد كسيل سأرغمنت ديسا آيات سلاتي عن سورة نعم. E fillojmë prej ajetit 151, 52 dhe 53. Edhe pse, më thonë, shekhu, Allah më shëroft, ka dashë më argumentu vetëm ajetin e parë, mirë po, për shak se këto ajetet gjitha flasin për një tematik, ne inshallah do t'i komentojnë gjitha. Pra ajeti ka qenë, ku Allah subhanahu wa ta'ala i thotë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, kul ta'alu atlu ma harrama rabbukum aleikum. Thuaj ju ti atyre, e janë t'ju lexoj, t'ju tregoj se çfarë ju ka ndaluar juve Allahu. Pra mushrik të Mekës, pagan të Mekës kanë fillu me bë, mi a bë vetës haram gjera, mi ndalu gjera që Allah subhanahu taala nuk e ka ndalu ato. Edhe të kundërtën mi leju gjera që Allah subhanahu taala nuk i ka leju ato. Atër për jamë e sësëm, Allah e ka urnu mi thonë, e janë të ju të regoj, se çfarë ka ndalu zoti juaj, Allah subhanahu taala. Ka fillu me të parën, Alla tu shiku bihi shej'a, që i mështë i bëni shirk Allah subhanahu wa ta'ala në adhurim, mështë i shëshroni askën në adhurim, mështë i shëshroni askën ose asgjë Allah subhanahu wa ta'ala në adhurim, o bilvalidejni ihsana, dhe siluni mirë me respekt, dhe silit mirë ndaj prindëve t'ju, o la të këtolu e uladëkum min imlak, nahnu nërzuku kum wa iahum, dhe mështë i mbytni, mështë i vrani fëmijët e juve nga frika e varfrisë, sepse ne ju furnizojmë juve dhe ata. Wala taqrabu al-fawahisha ma dhahara minha wa ma batan, dhe mos ju afroni, alayhi salam, mos ju afroni të këqijave, mos ju afroni amoraliteteve, gjërave të tulta, gjërave të poshta, pështira, pesta, mëkateve, ato që bëhen haptazi dhe ato që bëhen fshehtazi. Wala taqtulu nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq, dhe mos e vroni njeriu gjë që cilën Allah subhanahu wa taala ka bëu haram, e ka ndaluar përveç se me të drejt. Këto i kemi sqaru, i kemi svegu në dersën para Ramazanit. Edhe kemi thonë që këto ajete i përfshin ato që janë të njohura tek njerëzit dhe të porosit, ose dhe të amanetet që Allah subhanahu wa taala ja ka lënë njerëzit. Pas për tyre jënë përmend këta jetë. Pra para ishte me njësu Allah subhanahu wa taala me adhurim, mos me bashkër ka Allah subhanahu wa taala në adhurim. E dyta ishte mos sill mirë ndaj prindërve. E treta, mos me vrah, mos me mbyt fëmijët tonë. Mos me mbyt edhe mos me vra fëmijët ton. E katërta është mos me afru me kateve, gjinaheve, gjërave të këqija, amoraliteteve kështu me radhë. Edhe pesta është mos me vra një njeri të pafajshëm. Pasi Allah subhanahu teala ka ndaluar këta, përveç se kur është rasti me vra me drejtë, e që është raste që i ka lidhur shariati kur lejohet me vra njeriu. Pastaj Allah subhanahu teala vazhdon me ajetin tjetër, në cilin janë përmend katër amanetet apo katër porosi tjera të Allah subhanahu teala, ku thot: "Wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsan." Dhe mos ju afroni pasurisë së jetimit përveç me atë që është më e mira. Mos ju afroni pasurisë të jetimit përveç se me veprat me gjën e cila është më e mira. Pra pi gjinave të mëdha, pi mëkateve shkatruse është me hangër pasurin e jetimit pa drejt. Me hangër pasurin e jetimit pa drejt. Jetim çka konsiderohet, ose kush konsiderohet, është ai i cili do të i vdes baba duke qenë në moshën, duke qenë i vegjël, jo në moshën madhore. Pastaj nëse hyn në moshën madhore, ai nuk është më jetim. Gjithashtu nëse i vdes nana, nuk konsiderohet jetim. Kjo do të thotë sipas islamit. Tek njerëz ashtu konsiderohet jetim, edhe pse i ka vdek nana, mirë po sipas islamit, jetim është ai i cili i ka vdek baba duke qenë i vogël, në moshën e vëzhgjisë. A nëse i vdes nana, jo. Gjithashtu kur të hyn moshën madhore, ma nuk konsiderohet jetim. Për arsye se baba është ai i cili rrit ato, baba është ai i cili kujdes për ta, baba është ai i cili furnizon, e siguron, e mbron e kështu me radhë. Pra jetimi gjithmonë ka nevojë që dikush më kanë afër ti, me ndihmu ata, me mbrojt, me kujdes për ta, me largu pi tina do rreziqet, pra si sa ajo është i dopt, nuk ka kush kujdeset për ta. E prej kësaj,
pikti kujdesin ndaj jetimit është edhe me rujt pasurin e tina që ja ka lënë baba. Ton trashëgimin që ja ka lënë baba ose një pasuri që ka jetimi kujdes për pasurin e tina. Prandaj nuk lejohet për njeriu që më shfrytzu ton moshën apo vëzhlinë e këtij jetimit edhe çka më ia hongër pasurin. Më ia marr pasurin, më ia shfrytzu pasurin e tina. Allah subhanahu wa ta'ala në ajet tjetër thot: وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم. Vazhdimisht do thot vinin provë, në provim jetimat që i keni në kujdesje. Deri sa ata të arrin moshën për martesë, pra deri sa të arrin moshën kur moshën madhore. Atëherë thot nëse e sheni që ata e kanë arrit pjekurinë e tyre, japani pasurinë e tyre, mos e mbani më. Wala ta'kuluha israfan wa bidarun an yakbaru. Gjithashtu thot mos e hani pasurinë e tyre duke hangër gjithën, duke mos lënë asgjë prej saj. Kurse në ajet tjetër Allah subhanahu taala thot innal ladhina ya'kuluna amwal al-yatama dhulman inma ya'kuluna fi butunihim nara wa sayasluna sa'ira. Ata të cilët e hojnë pasurinë e jetimit, do ta kanë barkun e tyre fusin zjarr xhehenamit. Ata barkun e tyre fusin zjarr xhehenamit. A thot se jaslau në sejir ata do të digjen në zjarin e nëzet të gjehnemit. Pra Allah subhanahu wa taala këtu po thot wala taqrabu malin yatimi, mos ju afroni pasurisë jetimit. Nuk po thot mos e hani pasurinë e jetimit. Pra çka kuptojnë prej kësaj? Kuptojnë se ne do të më largu të gjitha rrugëve apo mjeteve që çojnë edhe shpinë në shkat në hangrin apo në shfrytëzimin e pasurisë jetimit. E qërë është puna me shfrytzu apo me hangër vetë pasurin e jetimit, pa dyshim që kjo është ndalume edhe më shumë, edhe gjëna është peshon, pesha me katët është e më e madhe. Tanë Allah pa dhëtë, musë ju afroni heq asaj. Musë ju afroni heq. E nëse e hane, ose nëse e shfrytzani, kjo pa dyshim është edhe më e madhe. Mirë po thotë, illa billetihi e ahsan, përveç se, kur lejohet mi afru pasuris jetimit, atër kur ju vepronit më të mirën për dy të mirave. Kur ju me pasurinë e jetimit e veproni më të mirën për dy të mirave. Për shembull, nëse kujdesori i jetimit i kanë ardhur dy gjëra ose për shembull këtë rast dy biznese, dy tregti, edhe njënën pasuria e jetimit do thot rritet edhe do thot kalon, do thot shumohet edhe më shumë, atër do të më zgjedh këto që është më e mira. Jo me qenë neglizhent, jo me thonë hajtë se sa gale kryesori është me ecë për para pasurinja, ja, obligim e kime zjedh ato që është më e mira. Gjithashtu, kjo e mira që u përmen në jetë, që do të stilë me të mirë dhe i pasurinës të jetimit, e përshin të mirën e kësaj dunjoj dhe të mirën, do thonë të mirën e dunjoj dhe të mirën e fesë. Këtë rast nëse vinë dy tregti ose dy mënyra me qëfar të e rritë pasurinë e jetimit, njënën ka ma shumë fitim. Mirë po në të ka kamat për shembull, kurse në tjetrën ka më pak fitim. Kurse nuk ka kamat, atë do të më zgjedh këto në cilën nuk ka kamat. Don ajo që Allah subhanahu taala po na urdhon këtu, që ne me përdor ose me shfrytzu pasurinë e timit, me ato që është më e mirë, do të përfshin të mirën këtë dunjë, të mirën e kësaj jete dhe të mirën e fesë, që është për më të mirën e fesë të jetimit. Ibn Atiyya një pi djetarët të hershën ka thonë, hadha nehjun amun anil kurbi ledhi ja ummu më gjuhet e sarrufi. Thët kjo, në këtë ajet, Allah subhanahu taala ka ndalu mënyrë të përgjithshme. Ta që i përfshin gjitha mënyrat e shfrytëzimit pasurisë të jetimit. Wa fihi saddu dhuria. Thët kështu Allah subhanahu taala po donë mi mbyll, mi bloku gjitha rrugët, gjitha mjetët që shojnë në shfrytëzimin e pasurisë të jetimit. Mirë po thot, thumë më stethna ma juhsen. Pastaj ka thonë, ka preashtu ato gjërat apo mënyrat me cilat, do thot, njeri u silët mënyrën më të mirë me pasurinë e ndjimit. Wa hua sa'ju fin në ma i hi. E kjo thot është që njeri u me bunu, me vepru, që me rritë dhe me shumu sa ma shumë pasurinë e jetimit. Mujahidi për këtë ka thonë, e tijara të fihi. Do thot, me bat rekti me pasurinë e jetimit, me bat tijarat. Kjo është qëllimi, kër Allah subhanahu taala ka thonë, lejohet me afru pasurisë jetimit, mirë po vetëm me qëllim që me rrit atë pasurinë. Do thot me bë tijarat, me bë tregti me pasurinë e jetimit. Pasaj Allah subhanahu wa taala thot hatta yablugha ashudda.
kur lejohet, do më thonë, nëse nuk i mundësi me rritë me shumë pasurinë e jetimit, atëherë mos jo afra asaj pasurinë. Deri sa jetimi të arrin forcën e tina. Donë këto është përdor një pjesës hatta në arabisht që thot deri sa. E qëli, kjo do thot pjesës është quhet harful gaje, pjesës e skajshmërisë. Do më thonë, deri aty nuk lejohet me afru pasurinë e jetimit. Donë qka vjen pas asaj e kundështon dispozitën që ka qenë para kësaj pjesës. Do më thonë, deri sa të arrin forcën e tina jetimi, mos jo afran e soj. Kur të arrin, do thot kanë orë ajete tjera që i lezumë dhe maherët, që do të mi adhan pasurin jetimit. Mos nuk lejohet ma asë një moment ti me majtë pasurin e tina në kujdesin ton. Qëllimi që do thot me arrit jetimi, forcën e tina është me arrit të atë pjekurin e tina trupore, fizike dhe pjekurin e tina mendore. Të mënjohet të me arrit moshën madhore. Mirë po me kanë edhe i pjekun me ditë se si me vepru me atë pasurin. Nëse e ka rritë këtë pjekuri jetimi, atër qysh e kuptojnë ana që aj, do thot është i Zotit, din që ka me bo me pasurin e tina, qysh ka thonë Allah subhanahu wa taala, vop të lulje të ama, sprovoni ata, vinim prov. Nëse e kuptojnë se aj, do thot ka rritë, din qysh musil, qa me vepru me pasurin e tina, atër nuk lejot ma me bojt pasurin e tina, mirë po do të mi adhon atina, do të mi adhon, mos me bojt ma në pronën tonë. Pasaj Allah subhanahu wa taala vazhdon me porosin tjetër thotë wa awful kayla wal mizan. Edhe kur të matni me pesh, don me peshoj, me peshore, jep jani hakun. Mos hani, çshtojnë popullit e na ose mos e mangsoni, mos e paksoni peshojn. Kjo kayl wal mizan arabisht janë dy lloje të peshimit, domethënë kayli përdoret për gjëra që janë kokër, kurse mizan përdoret për gjëra që janë në mënyrë të plëngshme. Don këto Allah subhanahu wa taala po porosin çdo gjë. Donë çdo gjë që matë, çdo gjë që peshohet, nuk ju lejohet juve që me mangësu apo me hangër në kanar që shojnë populli kanar. Ta vëllon do të mi adhon hakën se cilës prej tyre. Në këtë hyn edhe ajo që veprojnë disa për njerëzve që malin i cili është ma i dopt e vendosin poshtë, donë poshtë sanakot ose poshtë gajbës ose poshtë gjëra dhe tjera, kurse poshtë anëve ndryshme, kurse pas ai malli që është i mirë vendosin lart. Edhe kjo hyn kët ndalesë Allahut subhanahu wa taala. Ku thot wala tabkhasun nase ashyahum. Po të përshin mirë përgjithshme. Mos e hani, do thot, mos i tradhoni njerëz gjërat e tyre, do të matje, në shitblerje e kështu me radhë. Pejgamberi sa son një ditë ka kalu afër një tregut, edhe ka pasur një njeri duke shit një lloj turmave. Atër pejgamberi sa son e ka vendos dorën e tij na ka futën brenda. Edhe ka po që gishtat e ti po prekun diçka që është lakt. Edhe i ka thonë atina pronarit ai që u konë të eshitat ato hurma, ka thonë ma hadha ja sahibet ta'am, qka është kjo? O pronari këti ushim, po qka këve pru kështu? Ata i ka thonë që atë pjesë që është posht e ka lakë shi o dhe u prish. Pejgamberi sasëm ka thonë elajë altë hu dhahiran hëtta i rahun nas, pse nuk i ka vendos lartë që me pa njerës që është të prisht, mirë po bëdonë mi mashtru njerës, tonë mi aushit për të mirë. Pasaj ka thonë pejame sënëson, më në gëshë në felej se minna, a i cili na mashtru neve nuk është prej neve, a i cili na mashtru neve muslimonve nuk është prej neve, nuk është prej rrugës tonë, nuk është prej rrugës pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa taala në surën Mutaffifin që është e njohur për gjithë juve, ka kërcënuar shumë ata të cilët do thot hajnë në kanar. Thot vaj lullil mutaffifin, thot mjerë për ata që veprojnë qëto, mjerë për ata që do thot kër e masin ose peshojnë, ata e mangësojnë ose bojnë dolavere, bojnë do thot gjërat kalimë. Allah thot e la jadhunnu ulaike ennahum me bu'uthun, a nuk mendojnë ata që do të rinjallën dë njerë liomin adhim, në një ditë që është shumë ditë e madhe, pra në ditën e kiametit, jo me jakumun nasu li rabbil alemin, një ditë kur gjithë njerëzit do të dalin para Zotit botave. A nuk mendojnë ata që kanë më dhënë dallari për Allah subhanahu teala? Apo mendojnë se do thotë kanë mashtruar atë blerësin, apo ndoshta kanë mashtruar edhe organe tjera që janë përgjegjëse për me kthyr kush po bën dallavera, kush po bën gjëra tjera? Kanë menduar që më kaq përfundon çështja, jo. Do thotë ata gjithsesi kanë më dalë për Allah subhanahu teala dhe kanë më dhënë dallari për atë veprë. Do thotë për atë mëkat që janë duke bërë.
Pra Allah subhanahu wa ta'ala këtu thot wa awful kayla wal mizana bil qist. Peshorën, atë kur peshoni, peshoni me drejtësi. Peshoni me drejtësi, pra peshoni drejt. Pastaj Allah subhanahu wa ta'ala thot la nukallifu nafsan illa wus'aha. Allah subhanahu wa ta'ala asnjë njeri, asnjë shpirt nuk e kërkon për të mundësive të saj, për të mundësive të tij. Pra çka kuptojnë për kësajna kur Allah subhanahu wa ta'ala thot, tha peshoni me drejtësi, don shumë prej sahabëve shohët pejgamberit sa sa ju ardh kjo vështirë, se nganjëherë njeriu pa vedije do thot mundet mos me peshu drejt. Atëra Allah subhanahu wa ta'ala thot la nukallifu nafsan illa wus'aha. Ne nuk e ngarkojmë asnjë njeri për të mundësive, asnjë shpirt për të mundësive të tina. Pra nëse jo japni mundin e juv, nëse jo mundoni në çdo mënyrë me peshu drejt, mos me mangësu në kanal, e kështu me radhë, mirë po prap ndodhë që pa vedin e juve, me mangësu diçka për peshë, dhe atër Allah subhanahu wa ta'ala nuk ngarkon ma shumë se kashtë. Pra në te ke kry obligimin ton, edhe nuk i me katë për Allah subhanahu wa ta'ala. Pra gjënoja është për ata cilët e bojnë këto me qëllim, që e bojnë këto qëllimisht. Mirë po në këtë fjali të Allah subhanahu wa ta'ala, këtë thënje të Allah subhanahu wa ta'ala, këtë ajet, edhe pse ka lehtësim nga një anë, që Allah subhanahu wa ta'ala nuk e ngarkon njeriun më aq sa nuk ka mundësi, prapë në anën tjetër ka një farë lloj çortimi ose ashpërsie që njeriu duhet gjithsesi më mundu derin me dhon gjithë mundin e tina. Don derin në fund. Me dhon më mundu me më drejt e pastaj nëse do thot rrjedh diçka ose kalçu diçka, këto nuk ka mëkat para Allahut subhanahu wa ta'ala. Pastaj Allah subhanahu wa ta'ala thot wa idha qultum fa'dilu walau kana dha qurba. Porosia tjetër. Kur të flisni, flisni drejt. Kur të flisni, flisni drejt edhe nëse është fjala me fol për dikon kundër dikujt që është pjafrëmve të ju. Pa Allah subhanahu wa ta'ala pasi që na urnoj që me vepru drejt ma lart, pra me ma drejt, me peshu drejt, tu po na urnoj që edhe me fol drejt, do me fol fjallë drejt. Mos me fol për njëri, ose për shumë mos me lafdru, ma aqë sa aj nuk e mëriton. Apo mos gjithashtu mos me nënqmu ma shumë se që e mëriton aj. Mirë po duhet me qenë drejt. E fol aqë ka din për, për dikon tjetër. Aqa nuk e din, thuj, nuk e di, këto e din vetëm Allah, subhanahu wa ta'ala. E njëjtë është nëse ki, do thot, është kërku për i teje me dëshmu për dikon. Atër do të me dëshmu drejt. Pos me thonë, veç se drejten. Edhe nësa është për pitofrën me tu, ose është shoki joti, ose është dikon që e donë. Ta në mos me dëshmu rraj shumë për shak, ose mos me dëshmu me të kodër për shak, se ajo është pitofrën me, ose pi është shoki joti e kështu më ratë. Pra te e ki obligim me thonë drejten, me thonë dëvërtetën për vetën tane, kur vjen të thotë rasti me folë për vetën tane, edhe nëse është fjala me folë kundër dikuj tjetër. Apo me folë për dikon tjetër edhe nëse është fjala që, ose rasti që ajo vjen kundër teje. E kështu më ratë, do në thonë gjithmonë me folë edhe me dëshmu vetëm dëvërtetën. Allah subhanahu wa ta'ala thotë, ja juhe lëdhine amenu, كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على انفسكم او الوالدين والاقربين او يتلت كني بسور جثمون وبراني مدريتسي جثمون ثواني دريتن اغياني دشمتار دريت پر الله سبحانه وتعالى اذا نسوشت فيالا مفول كندر ود ويتست يوي اصلا مفول كندر پندر ود يوي اصلا مفول كندر تافرم ود يوي تانسا كيا ورتت قدت تي apo prindë tu, apo ta afrohemi tu, ti thuaj të vërtetën, thuaj drejtën, mos do thot mos e shtrembra ata. Gjithashtu Allah subhanahu wa taala thot një ajet tjetër, ja ayuhan alladhina amanu kunu qawamin lillahi shuhada bil qist wa la yajrimannakum shana'an qawmin ala an la ta'dilu. Edhe kundërta. Do të mos ju shty juve urrëtia ndaj dikuj që jo mos më thon të vërtetën, mos më thon drejtën. Edilu huwa aqrabu lit taqwa. Po gjithmonë jeni drejt, kjo është më afër devotshmërisë, më afër takvallahut. Pra, gjithmonë njeriu do të më thonë drejtën, do të më thonë drejtën, edhe nëse është kjo pro apo në favor të kafirëve. Edhe nëse është kjo në favor të armikut, më dikon që ke armiqësi me to. Edhe nëse kjo është kundër teja apo kundër prindëve tu apo të afërmë tu, gjithmonë thuaje të vërtetën, gjithmonë thuaje drejtën.
Pra Allah subhanahu wa taala thot wa idha qultum fa'dilu. Kur thuani, kur flisni thuani të vërtetën, thuani drejtën. Kjo është rasti do thot kur ti lavdron dikon. Apo kur ti dëshmon për diçka apo për dikon. Edhe njëjta është kur ti fol po çshuan në shkencën e hadithit e bën gjerh. Do thot kur ti e bën gjerh dikon. Kur ti e bën të gjrih, do thot kur ti fol keq kundër dikujna. Po është lejuar në Islam që nëse pyetesh për dikon për bidaxhive, edhe njerëz nuk e kuptojnë për kon është fjala, veç se më përmendëm emrin, më fol, më tregu, më thon po, ai ka këtë apo këtë, më të mos shkoni, mos ndani ose mos lexoni pi librave të tina. Mirë, po kjo nuk lejohet mi të i kalu kufit. Pra më fol vetëm atë që është e vërtetë, vetëm atë që është e drejtë. Mos mi të i kalu kufit, edhe pse ai është do thot pi kundërshtarëve ton, pi kundërshtarëve të helosunit. Këtu Allah subhanahu teala nuk tha sikur na jetën para prak. Nuk tha wala nuk elifu nafsan illa wusaha. Nuk tha që na nuk e ngarkojmë asnjë shpirt apo asnjë njeri me atë që nuk ka mundësi. Por ashtu se çdo kush ka mundësi me thonë vërtetën. Çdo kush ka mundësi në çdo situatë me thonë vërtetën me thonë drejtën. Nuk është rasti sikur të pëshimi apo matja me kanar. Pastaj Allah subhanahu teala thotë ajeti 8 wa bi ahdillahi awfu. Edhe premtimin, beslidhjen që ja keni dhënë Allah subhanahu teala përmbushni. Përmbushni atë premtim që ja keni dhënë Allah subhanahu teala, besën që ja keni dhënë Allah subhanahu teala, mona ato. Mos e thani besën. Po Allah subhanahu teala spari ka thënë wa bi ahdillahi awfu. Besën e Allah që ja keni dhënë beslidhjen përmbushni. Kurse me rregulla gjuhës arabe spari çdo është marrë folja dhe përmbushni besën që ja keni dhënë Allah. Mirë, po këtu Allah subhanahu teala sparik e ka cek këtë besën që ja keni dhënë Allah, që ja keni dhënë Allah për shkak të rëndësisë së saj. Kjo tregon se çfarë rëndësi ka ai besatim apo ai beslidhje që ja keni dhënë Allah subhanahu teala. E kjo pa dyshim që këtu nuk hin çka është qëllimi kur ne ja dhënë besën Allah subhanahu teala. Ibn Jarir, një komentuesve më të hershëm të Kuranit, ka thënë wa bi wasiyyati Allahi ta'ala allati wasaqu biha awfu. Sot këto amanete, këto porosi që u ka dhënë Allah subhanahu teala ju çanë në vend. Kjo është qëllimi i ajetit. Wan kadu li dhalika. Sot edhe veprani, pasani ato porosi amanete që u ka dhënë Allah subhanahu teala. Bi an tuti'uhu fi ma amarakum bihi wa nahakum an. Sot thonë duke u bindur Allah subhanahu teala na çaj ka ordnuar juve dhe në atë që ju ka ndalu apo në gjëna që ju ka ndaluaj, ju bindë Allah subhanahu teala. Po ta amelu bi kitabihi wa sunneti rasulihi. Dhe të dveproni, të punani me librin e tina, me librin Allah subhanahu teala dhe me sunetin e pejgamberit sas. Pasaj vazhdon thot hadha hua el wafa u bi ahdillah. Kjo është të thot me përmbush apo me qunë vend besën, premtimin atë amanetin që na ka dhënë Allah subhanahu wa ta'ala. Pra qëllimi çka është, do thot beslidha që kemi dhënë ose amanetin që kemi dhënë Allah subhanahu wa ta'ala, kjo është dy kashe. Do një që ka të bëjë direkt me robët edhe Allah subhanahu wa ta'ala, edhe që ka të bëjë me robët edhe njerëzve tjerë, do mes muslimanit edhe njerëzve tjerë. Pra për Allah subhanahu wa ta'ala është ajo që i kemi premtuar Allah subhanahu wa ta'ala dhe i premtuar për çdo namaz, edhe për çdo recitat. Kur falem i thomi iyyake na'budu wa iyyake nasta'in, vetëm ty të adhurojmë dhe vetëm prej teje ndihmë kërkojmë. Pra kjo është ajo beslidhja, ajo besa që kemi dhënë Allah subhanahu wa taala dhe që ja dhojmë vazhdimisht. Pra që ne i kemi premtuar Allah subhanahu wa taala që nuk kemi më adhuru askon tjetër përveç tina. Çdo adhurim ton, çdo ibadet ton kemi ja drejtu vetëm Allah subhanahu wa taala dhe askujt tjetër përveç tij. Edhe nuk kemi kërku ndihmë për askujt tjetër përveç se prej Allahut subhanahu wa taala. Pra qëllimi me qunë vend amanetin, premtimin që ja kemi dhënë Allah subhanahu wa taala është kë. Pra me kry, me adhuru Allah subhanahu wa taala me sinqeritet. Kurse premtimet pastaj këtu hyn edhe premtimet që i kemi dhënë Allah subhanahu wa taala për premtimet ose ato raporte që janë mes ne dhe të tjerëve. Pra nëse ne i kemi premtu dikuj udhëheqësit ton apo kryetarit ton apo dikujt tjetër për njerëzve, atër mos e tha këtë premtim, mos e shkel këtë premtim. Mirë po qonë vend premtimi që ja ke dhonë atina. Po
Allah subhanahu wa ta'ala këtu po thot edhe në shumë ajet e tjera që është ka thon wa ufu bi ahdi illahi idha ahadtum, edhe premtimin besën që keni dhënë Allah subhanahu wa ta'ala që në vend. Edhe këtu wa ufu bi ahdi illahi ufu, që thon këtë ajet. Gjithashtu në ajet e tjera wa ufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula, edhe që në vend premtimin, sepse premtimi kjo keni më dhënë llogari para Allah subhanahu wa ta'ala, keni qenë vend premtimin apo jo. Kjo tregon do thot që çështja kur ne i dhojmë bez dikuj apo i premtojmë dikuj, kjo është domosht shumë kopesh stran, domosht kopesh të madhe te Allah subhanahu wa taala. Nuk lejohet me thyj ato, nuk lejohet me shkelat premtim që ja ka dhënë. Nuk lejohet me thyj besën që ja ka dhënë dikujt tjetër. Ton edhe nëse është do thot njeri, edhe nëse është dikush i kafirave, nëse i ke premtuar, nuk lejohet me thyj. Nëse do thot dy shtete, shteti musliman dhe shteti kafir kanë bërë marrëveshje për paqe, nuk lejohet me thyj atë marrëveshje, pastaj i mislumu ata befasisht. Kjo është e ndaluar në Islam. Gjithashtu nuk lejohet nëse ti do thot ke hy edhe ke pranuar me jetu brenda një shteti, edhe pse është kafir, nuk është musliman ai shtet. Po shtet jo musliman, mirë po ti ke pranuar rregullat edhe ke premtuar që nuk kemi thyj ato rregulla, nuk lejohet ti pastaj mi thyj ato pse ata janë kafir apo pse nuk gjikojnë ligjit Allah, çish po dëgjojnë ana pi që vepojnë disa bi muslimanë që do të vjedhin rryven ose vjedhin pi pasurisë shtetit e kështu me radhë, pse këta janë kafira. Kjo nuk e lejuam, besimtari nuk e thën premtimin, besimtari nuk e thën besën që e ka dhënë. Nuk është thys i besës. Kjo nuk është pi sifateve, nuk është pi atributeve besimtarit, nuk është pi cilësive të muslimanit. Pra në këtë ajet Allah subhanahu teala përmend edhe katër amanete, katër porositë tjera që na i kalon neve. Pra pesë ishin para kësajna, edhe këto katër bëjnë non. Pra e para cila ishte që mos më afru pasurisë të jetimit veçse me atë që është më e mira. E dyta që më peshu drejt, mos më hangër në kanar. E treta kur të flasim me fol drejt. Edhe katër do të thot besën atë premtime që ja kemi dhënë Allah subhanahu teala me shu në vend. Allah subhanahu teala në fund kësajnë të në thot dhalikum mësakum bihila alekum të dhe kërun. Me këtë ju përësit juve Allah subhanahu teala, me këto gjëra, mënyrë që ju të përkujtoni. Pra qka me përkujtu, mi përkujtu ato obligime, ato drejta që Allah subhanahu teala na i ka obligu neve, na i ka detyru neve, edhe mi shu në vend ato në njërën matë mirë. Do të mi punu, mi vepru ato në njërën matë mirë. Pastaj Allah subhanahu teala gjitha këto porosit, ato pesë të parat, ato katër që sot po flasim, i ka përfunduar ajetin tjetër që vjen, do thotë e sjell edhe porosin apo amanetin e 10, ku Allah subhanahu wa taala thot: "Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu." Kjo është rruga ime e drejtë, prandaj pasoni atë. Kjo është rruga ime e drejtë, prandaj pasoni atë. Pra cila është rruga e Allah subhanahu wa taala? Fjala sirat që përmend ajet do thotë rrugë apo udhë. Kjo udhë apo kjo rrugë është libri Allah subhanahu wa taala dhe suneti pejgamberit sa. Sepse këto janë rrugët që ty dërgojnë, kjo është rruga që ty do thotë dërgon në xhenet. Allah subhanahu wa taala këto po thot, atë çka juve ju kum shpall. Thotë përmes të dërguarit të përmes pejgamberit sa. E unave, dhe në banesa, dhe në Kur'an. Edhe sunetën e pejgamberit sa, kjo është rruga e drejtë që duhet pasohet për muslimanëve. Pra ai cili pyet se cila është rruga që dërgon te Allah subhanahu teala, atëherë ne i themi që kjo rrugë është libri i Allah subhanahu teala, Kur'ani dhe suneti e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pra ti se suneti çka është? Ai suneti pason Kur'anin, suneti e sqaron Kur'anin, e sqaron Kur'anin me kështu më radh. Pra Allah subhanahu teala thot: "Wa ana hadha sirati mustaqiman." Kjo është rruga ime e drejtë. Pra mustaqiman këtë tregon se çfarë është kjo rrugë, tregon gjendjen e saj. Po është që është rrugë e drejtë, nuk është trembrim atë, nuk ka kthesa. Mirë, po është rrugë e drejtë, është rrugë e qartë, nuk ka pashërsinë tonë, nuk ka mjegullina. Po është rrugë e drejtë që gjithkush i cili e pason, do thot ecë drejt, do thot drejt Allahut subhanahu wa taala. Do thot ai ecë me dritë, ka drejtë këtë rrugë kur të ecë, nuk ka pashërsina, nuk ka errësina, nuk ka mjegullina. Do thot mirë, po ecë me argument, me fakte edhe në rrugën e drejtë, në rrugën e qartë. Pasaj Allah subhanahu wa ta'ala vërtet Ibn al-Qayyim rahimahullah kur fol për siratul mustaqim, rrugën e drejtë, thot: "Wa linadhkura fi siratil mustaqim qawlan wajiza." Thot sa i përket rrugës drejtë, çka është rruga e drejtë, thot ne po e përmendim vetëm disa fjalë të shkurtra. Fa inna an-nasa
قد تنوعت عباراتهم عنه بحسب صفاته ومتعلقاته. سثوت شوم نياس كان فول بر روغن ادريت اثوت اتو شبريهت شي كان دون دفينيسيونه شي كان دون سيتيلا اش روغا ادريت ثوت ين شوم لايشمه سيتيلي ثوت كا كوك دا كا سيغو بر ني تيلسي او بر ني ديشكا شي كو دوي مي كت روغن ادريت دون نو كا نو كا دون دفينيسيون بر جسم سيلا اش تايو وحقيقته شيء واحد مي بر رياليتي ثوت اكسا روغا ادريت اش ني جه نو كوشم وهو ات كا روغا ادريت اش تاريك الله تاريك الله الذي نصبه لعباده موصلا لهم إليه. قد كيو روغة دريت أشت روغة الله سبحانه وتعالى تسلين كالندوز بات أي فرنس تسلس أتا أثد نيست أرين مرين تا الله سبحانه وتعالى ولا طريق إليه سواه ثد نقار روغ تيدر شتوي درغان تا الله سبحانه وتعالى فرغيس أي روغة بل الطرق كلها مسدودة عن الخلق إلا طريقه الذي نصبه على ألسن رسله. تجدث روغ تيدر ين بيلورا çdo kush që mundohet me ndjek rrug tjetër por me do thot me çutë Allah subhanahu teala gjithaj i gjen mbyllura përveç saj rrugë thot cilën e ka vendosur vetë Allah subhanahu teala përmes gjuhëve pejgamberëve tina wa ja'alahu musilan li ibadihi ilay thot Allah vetë ka bë vetëm rrugë këtë rrugë ka bërë që njerëzit i çon apo i dërgon te ai cila është kjo rrugë thot wa huwa ifraduhu bil ubudiyyati wa ifradu rasulihi bi ta'ati. Thot kjo është me njësu Allah subhanu ta'ala me adhurim. Edhe me njësu pejgamberin e tina, Muhammedin sallallahu alaihi wasallam me pasim. Kjo është rruga e drejtë, cila ty do thot dërgon të Allah subhanu ta'ala. Fe la yushriku bihi ahadan fi ubudiyyati. Prandaj thot askujt, askush nuk lejohet mi bo shirk, mi shushu Allah subhanu ta'ala dik, apo diçka, kur adhuron Allah subhanu ta'ala. ولا يشرك برسوله احدا في طاعته ذا اسكن نكليوت شم ياشرو مي با شرك بيغامير اساسن بينده داي بيغامير اساس طن باسكا شرك ان بينديه باسن بيغامير اساس اسكن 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 نكليوت شتي مي با شرك تهود مي ششرو ان باسن بيغامير اساسن اي ود مي تشليوت مو باسو اش بيغامير اساسن فيجرد التوحيد ويجرد متابعه الرسول. كشتو هاي باستران ادلير توحيدن الله سبحانه وتعالى نسيمن الله سبحانه وتعالى ما ادريم جلا شو ثوت نيسون ابو ادلير باستران ابون نير سينشر باسيمن بيغامير تينا. وهذا كله مضمون شهاده ان لا اله الا الله وان محمد رسول الله. كيت كيو شافهم ليتاش e përmban shahadeti la ilaha illallah Muhammed Rasulullah. Këtë kjo që e thamë dhejtar shahadeti e përmban Ali Usra. Fa eju shejin fusira bihi siratu il mustekimu fa hua dakhilun fi hadhejn il aslejn. Se gjdo gjë që është komentu është spjegu rrëth në rrugës drejt thot hynë këto dy parime do thot që janë vetë parimet e fes islame. Ma nuk të të dhalike se ta e gjëja esenca gjë kësaj që e thamë është an tuhibbahu biqalbika, që ti ta duash këtë rrugë me zemrën tënde. Ta duash këtë rrugë me zemrën tënde. Wa turdhiyahu bijuhdika kulli. A thot që Allah subhanahu wa taala më kënaq duke pasu do thot këtë rrugë dhe na çka thret kjo rrugë. Do thot gjithë mundin ton me dhon me jap që më kënaq Allah subhanahu wa taala. Fala yakuna fi qalbika mawdhi'un illa ma'muran bihubbihi. Thot prandaj në zemrën tënde nuk lejohet me pas vend. Asë një vend nuk lejohet me qenë i zbraz veç se duhet dhe thet i jetësuar dhe thënë mi dhonë jetë ati vendi me dashurin dhe Allah subhanahu teala. Wa la yakunu laka iradatun illa mutaalliqatan bi mardhatihi. Dhe të gjdo sënim, gjdo qëllim që e ki duhet jetë i lidhur dhe thot me knajsin Allah subhanahu teala. Pra që me atë sënim, me atë qëllim, me atë pun që budon me ba me knajsh Allah subhanahu teala. فالاول يحصل بتحقيق شهاده ان لا اله الا الله فتبارا ريه دوك رياليزو شهاده لا اله الا الله والثاني بتحقيق شهاده ان محمد رسول الله فسديد اخذ ريه دوك رياليزو شهاده محمد رسول الله وهذا هو الهدى ودين الحق فكيو اشتو زيمي الا روغا ورتيت روغا حق تشوست سيلا اشتيا وهو معرفه الحق والعمل به فكيو اشت من يوف حق. Me njoft hakun, e pala është me njoft hakun.
Pasaj thot me vepru me hak, me punu me këtë hak. Ton as mos me punu pa dije, po as është mos as e kundër ta me njoft hakun e pasaj me lon mos me vepru. Kjo është rruga drejta Allah subhanahu taala, me njoft hakun edhe me punu me hak. Edhe thot është wa huwa ma'rifatu ma ba'atha Allahu bihi rasulahu wal qiyamu bihi. Thot me njoft atë që i ka shpall Allah subhanahu taala pejgamberit tina. E pasaj thot me vepru edhe me punu me atë. فكل ما شئت من العبارات فانداي شكا دو تيتر شكا شاتي ثوا رث روغز ريت الله سبحانه وتعالى شدو شبريه تيتر شكا ثوا ثوت التي ها هذا آخيتها وقطب رحاها ثوت كيو كيش ها فام اشت بوشتي رسلس ذات سيلن جثا تو شبريه بو دفنسيون تيرا شاين ظن بر روغن دريت افو صراط المستقيم وثاي ابن القيم ثوت نفيال شم ترانسمتون بيسال ابن عبد الله فقد كاثون سال ابن عبد الله عليكم بالاثر والسنه كافنو باس اثيره وباس جورمه صحابه وشوبه بيغامر صصمه باس سنته بيغامر صص فاني اخاف انه سياتي عن قليل زمان سسثوت كان فريك كيو تريغون سي تشفار ديتوريه تماده كان باس ديتار مارت باس جانديس كي كان بونياس يان تفريكسو edhe por tar me çka mundet me ndodh edhe vërtet ashtu ka ndodh çështë ka që është ka thonë këtë djetar. Thot, kam frikë se këmë ardhë një kohë shumë e pak të pasoj kohë. Një kohë jo shumë të lartë. Këmë ardhë kohë, i dhe dhekara insanun, en nebije, sallallahu aleyhi wasallam, wal iktida e bihi, nëse një njeri, thot, e përmanë pejgamberin sasëm. Edhe që dohet me pasu pejgamberin sasëm, fi gjemija, huvalihi, në gjdo gjenje ton, dohet me pasu pejgamberin sasëm, në gjdo gjenje ton, thot, dhe muhu në feru anë. Dhe njerëz fillojnë me përshmu ato, njerëz fillojnë me nëshmu ato, edhe me largu tre tjertë për tina. Pasaj thot, o të berra u minhu, distansohen për ti, u e përmuhu e hanu, dhe të poshtrojnë ato e ullin poshtë. Thotë më saj po thirë me pasu për në njërës, asam, gjithë në gjenë. Dhe këta, dhe thot musliman të në të në mahrë, po dhe në rëm, dhe thot në këtë dëshmu këta në kohën tonë. Aleikum salam. وأن هذا صراطي كيوش روغا إيمة الله سبحانه وتعالى كتوب درقان كيو روغا شن روغ مالشتور طب يا باشان جد ويت استينا كيوش روغا إيمة دريت الله سبحانه وتعالى كت روغ يا باشان جد ويت استينا ومتربو من درو ومتربو سشفار درشمرية كو كيو روغ تا الله سبحانه وتعالى كيوش روغا qëllimi kjo është rruga ime drejt, dietori ka dhënë përgjimin rreth dy mendime. Thotë, kjo është rruga ime drejt, thot ato përgjithësi që u cekën deri tash. Kjo është rruga ime drejt, ka thënë Allahu subhanahu. Ato amanete që i ceku deri tash na kalon Allahu subhanahu taala përmes pejgamberit sas. Sëse nëse mediton rreth këtyre gjëra që u cekën më lart, është se ato përfshin gjithë fenë Allahut subhanahu taala. Ose disa të tjerë kanë thënë që Allahu subhanahu taala këtu ka dashur me tregu që kjo është rruga e ime drejt, dhe thot rruga në cilën është e njohur që është feja Allahut subhanahu wa ta'ala. Pra ajo me cilën ka ardhur pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Allah ka thonë kjo është rruga jam, rruga e ime drejt, e të bëjuhu, prandaj pasone vetëm atë. Pastaj Allah subhanahu wa ta'ala shpesh do thot kjo që është sirati mustaqim, është sirat nga njëri ajo bashkangjet vetes, nga njëri ajo bashkangjet pasues. Na edhim surën Fatiha, ose sirata alladhina an'amta alayhim. Na u zonë rrugën e atyre cilët i ke begatu, i ke dhonë të mira. Kurse këto dhe në ajete tjera, që është ajete të tërë, sirati Allahi alladhi lahu ma fi samawati wal ardh. Këtë Kur'an u zonë rrugën e Allahut, cilët i takon çdo gjë që është qiell dhe tokë. Pra nga njëherë Allah subhanahu teala bashkan gjet vetes në as-sirat, do në rrugën e drejtë, nga njëherë bashkan gjet do thot pasuesve. Pra Allah subhanahu taala pse e bashkan gjithë vetes tina, pra më tregu që kjo është rruga e vetme që ty që tha marrë në fjalët e Mikaimit që e kuptum, kjo është rruga e vetme që ty dërgon te Allah subhanahu taala. Dhe është rruga e vetme cilën Allah subhanahu taala ka vendosur për robët e tij, nuk ka rrugë tjetër për ojsojnë. Kurse kur ja bashkan gjithë robët e tij, do thotë e bashkan gjithë pse ata janë cilët e kanë zgjedhur me vetë dëshirën e tyre me pasu këtë rrugë. Pastaj Allah subhanahu taala thotë wala tattabi'u subula. Dhe mos i pasoni rrugicat, mos i pasoni shtigjet rrug tjera, po pasoni vetëm rrugën e Allahut subhanahu wa taala. Mos i pasoni rrug tjera, fatafarruqu bikum an sabili. Sëse jo, nëse i pasoni rrug tjera, kanë ju përshoj juve, kanë më nda
kanë ju largu për rrugës të Allahut, subhanahu teala. Kanë ju ndopi, kanë ju përsa, ata kanë ju largu për rrugës të Allahut, subhanahu teala. Pra ata, pejgamberi sa son ka tregu në një hadith, edhe kur e komenton vetë këtë ajat, tregojnë sahabe, thonjë se pejgamberi sa son ka vizatuar një rrugë, do të thonë zallë, në rrugë ka vizatuar një rrugë gjatë. Edhe ka thonë hadha siratullah, kjo është rruga e Allahut subhanahu teala. Pasaj anash dy anë të asaj rrugë ka vizatuar disa rrugica të vogla. Ka thonë wa hadhihi subul. Kto janë disa rrugë tjera, rrugica. Ala kulli sabilin minha shaytanun yad'u an-nas ilayhi. Në fillim çdo këtyre rrugicave thotë qëndron nga një shejtan që i thirr njerëz. Ka një shejtan i cili i thirr njerëz me hyn atë rrugë, do të më lënë rrugën e drejtë te Allahu subhanahu teala. Pasaj na pejgamberi sa sonë ka lexuar këtë ajet që jemi duke komentuar. Ku Allah subhanahu teala po thotë wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u. Kjo është rruga ime drejt, prandaj pasoni vetëm atë. Wa la tattabi'u subula fatafarraqu bikum an sabili. Do mos i pasoni rrugicat. Mos i pasoni rrugë tjera, sepse kështu ato ju përçojnë, ju largojnë për rrugës të Allahut subhanahu teala. Pra ata të cilët ndjekin rrugë tjera janë shejtana, çka thon Allah pejgamberi sa sonë këtë hadith. E shejtanat mund me kanë shejtana pi gjënve, po mund me kanë shejtana edhe pi njerëzve. Ton gjithë kush i cili vjen me një ide, ideologji, një mendim, me një sekt, apo gjemat që shpoquen tash, i cili e kundërshton rrugën Allah subhanahu teala, të thot ai veç se i ka pasu këto rrugisa që i ka tregu pejgamberi sa sonë, dhe Allah subhanahu teala këtë ajet edhe pejgamberi sa sonë kër e ka komentu këtë ajet. Pra rruga Allah subhanahu teala është një. Nuk është e degëzume. Rruga Allahut është vetëm një. Nuk është, do thonë, nuk ka shumë lloje të sajna. Për këtë arsye Allah subhanahu wa taala po këto e ka prur njëjës. Ka thonë wa anna hadha sirati mustaqiman. Kjo është rruga ime, një e drejtë. Kurse kur i ka përmend rrugicat e tjera, të cilat do thonë nuk janë rrugën e Allah subhanahu wa taala, ka përmend që janë shumë. Wala tattabi'u subula. Mos i pasoni rrugicat, mos i pasoni rrugë tjera, do thotë ato janë shumë. Saqë ato do thonë nuk kanë kufi. Don se cili njeri i cili vjen çfarë më marrë me një ideologji apo me një ide, me një drejtim, e cila kundërshton rrugën e Allahut subhanahu teala, rrugën e Kuranit dhe Sunetit, do thot ai vetë se i ka pasur këto rrugicat që i ka përmend Allahu subhanahu teala. Çoba lut fatafarraqa bikum an sabili. Pra po e përmend që rruga e Allahut është një. Mos i pasoni rrugicat se ato ju përçojnë, ju largojnë, ju ndajnë prej rrugës tina, pra prej rrugës të Allahut subhanahu teala që është një. Mirë po, disa prej bidaxhive, do thot pe atyre që nuk pajtohen që do të më kanë vetëm një rrugë, do të më kanë vetëm Kur'ani dhe Suneti, ka thonë që Allah subhanahu wa taala në një ajet tjetër e ka përmend që për Kur'anin ka thonë yahdi bihi Allahu man ittaba ridwanahu subul salam. Kjo është ajeti 160 surën Maide. Sot Allah përmes këtij Kur'ani i drejton ata, i udhëzon ata të cilët e pasojnë kënaqësinë Allah subhanahu wa taala në rrugët e paqes. Pra në rrugët e islam është paqa, pra vetë është islami. Po ishe këta Allah subhanahu wa taala po tregon që lejohet me pasu shumë rrugë. Mirë po ne e thejme që Allah subhanahu wa taala edhe pse i ka përmend këtu, do thotë subul shumës, mirë po gjitha këto ja kanë bashkangjit selamit, e që është një, do unë ja kanë bashkangjit islamit. Pra nuk është qëllimi që islami ka shumë rrugë. Mirë po qëllimi me këta jetë është ato ligje, dispozitat, do unë veprat me cilat na ka obligu Allah subhanahu wa taala me ndjek kënaqësinë e tina ose me kërku kënaqësinë e tina. Allah po thot yahdi bi Allahu man ittaba ridwanahu subul islam. Përmes të Kur'anit Allah subhanahu wa taala i udhëzon ata se të pasojnë kënaqësinë Allah subhanahu ose ndjekin kënaqësinë Allah subhanahu wa taala rrugëve të paqes. Pra paqja është një, ajo është në islam. Mirë po rrugë që çojnë do thot drejt islamit ato veprat me cilat ti do thot e praktikon ose mundesh me arrit xhenetin janë shumë të adus, ose përmes namazit, ose përmes Kur'anit, ose përmes luftës, gjihadit, e kështu më ra, do më një rrugë të shumë të. Kjo është qëllimi këta jetet, jo që Allah subhanahu wa ta'ala do thot ka ligjësu apo ka leju që me pasë edhe rrugë tjera, përveç rrugës të Allahot subhanahu wa ta'ala. Pasaj, pasus të kësaj rrugë, të dhëmë pasus të rrugës drejt, kur nuk i shet që janë të përqamë. Kur nuk shesh janë ndonë, kanë dasinë në mëni vete. Gjithmonë do thotë kur flasin, që thonë djetarë, gjithmonë i shesh ata flasin sikur më folë për një gjuhë edhe për një zemrë. Pse? Sa ata kanë një burime, kanë Kur'anin dhe Sunetën e pejgamberit. Edhe nëse ndodhë që ata e posë përqamin me zvete,
Thot shumë shpejt këto përçamje shuhën. Pse? Se ata do thot këto ndarje ose këto kundërshtime që i kanë i kthejnë te Kurani dhe Suneti i pejgamberit sa qysh kallëzuvet Allah subhanahu teala kur thot fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasuli. Nëse jo kundërshtoheni në diçka, atë kthane te Allah dhe te pejgamberi sa qysh. Kthane te Kurani dhe te Suneti pejgamberit sa qysh, atë ajo mani harato do thot përçamja ato kundërshtime kanë mushujt. Prandaj ne e dim që edhe mes vet sahabeve kanë ndodhur përçamje, mirë po, do të kanë ndodhur kundërshti. Mirë po, çka ato shumë shpejt janë largu. Pse? Se ata kanë kthyer te Suneti. Ato kontradikta, ato kundërshtime që kanë pasur, kanë kthyer te Suneti e pejgamberit sa sallam. Çysh ka qenë rasti kur ka vdek pejgamberi sa sallam, ata do thot kanë rënë kundërshti, nuk kanë ditë kanë me zgjedh halife pas tina. Mirë po, kur e kanë kthyer këtë çështje te Suneti e pejgamberit sa sallam, e kanë kuptuar që kjo i takon Ebu Bekrit radhiyallahu anhu, jo tjetër kujt përveç tina. Gjithashtu do thot kanë pasur kundërshti rreth luftës ndaj atyre cilët kanë dalë prej fesë Allah subhanahu teala, mas vdekjes pejgamberit sa. A do të mi luftu me vrah kështu me radhë apo si? Mirpo edhe këto do thotë një shujtu për çamë ose këto kundërshti, pse e kanë kthyer sunetin e pejgamberit sa. Te libri Allah do të sunetin e pejgamberit sa sa. Pra pasues të hakut, pasues të vërtetës, Kur'anit ose sunetit. Nëse ndodh prej tyre që kanë mos pajtime. Po mos pajtime prej çka rrjedhën ose pasojë shkafit jon e ijtihadit. Ton secili mundohet me gjet cila është e vërteta. Nëse ndodhë që ka mos pajtimi mësynë, ato prap, të dhëtë kërë e këthejnë këto mos pajtimi, këthejnë të Allah, të dhëtë libri Allah, të sonet e pjena nësëm ato, të dhëtë shuhën, edhe do thëtë largohën, edhe prap këthejnë ata, të dhëtë në rrugën e drejtë, në rrugën e Allah, subhanahu teala. Kurse ata që janë pasus të rrugicave tjera, pasus jo të rrugës të Allah, jo të rrugës Kurani dhe sonetin, gjithmonë e shese, asë njani do thëtë nuk bindet, nuk e pason tjetrin, nuk e dëgjon tjetrin, mirë po gjithmonë dëshiron që mendimi i tij të jetë më i lartë, mendimi i tij të jetë i vetmi që pasohet. Edhe këtë mënyrë gjithmonë isha ata që janë përçame, do thotë kur nuk pajtohen e kështu me radhë, bile ka ose që do të bëjnë bidaxhin janë tjetrin, saqë e bëjnë tek hyn janë tjetrin. Kurse ahli suneti jo, këto mos pajtime nuk i kanë mes tyre, ata gjithmonë janë të bashkuar. Pastaj pejgamberi sa son ka tregu, ka thonë wa man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira. Çdo kush që jeton prej juve ka me pa përçamje të madhe në këtë umet. Ka me pa përçamje të mëdha në umetin e pejgamberit sa son. Atë çka më vepru kur ti shek këto mos pajtime këto përçamje të mëdha, pas fa aleikum bi sunnati. Atë thotë ju a keni obligim të kapni pas sunetit tim. Wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin min ba'di. E sunetit xhalifeve drejt pas meje. Do të sunetit rrugës sahabëve, shokëve pejgamberit. Të mes se ku biha, kapnu thot fort pas tyne. Wa abu aleha bi nawajid. Sa që e bërjan edhe një shambull për këta, thot kapnu fort, si kur më kap, kur kapni për një diçka kur e kafshoni me dhe mbalë të juve. Do të më kap fort mas sunetit pejgamberit sahabëve dhe rrugës sahabëve. Gjithashtu gjëja tjetër që ju pështon për tyne për qamë, me thot, wa iyyakum wa muhdathatil umur. Dhe keni kujdes, mos veproni gjërat shpikura, bidate, gjëra të reja. Fa inna kulla muhdathatin bid'a, se çdo gjë e re, çdo gjë e shpikun, çdo gjë që nuk ka qenë kohën e pejgamberit sa sa më bidat. Wa kullu bid'atin dhalala, edhe çdo bidat është devijim, është humbje pi rrugës, ke humbi rrugës drejt Allah subhanahu teala, ke deviju, ke lajthit. Çdo bidat, çdo gjë e re nuk është në rrugën e pejgamberit sa sa. Gjithashtu pejgamberi sa sa ka thonë mos e teftiriku hadhihi al-umma, kjo umat, umeti pejgamberit sa sa do të ndahet. Ala 73 firqa, në 73 sekte, në 73 grupe. Firqa kulluha fi nar, gjitha do të jenë zjarr xhenemit, illa wahida, përveç njënës. Po nuk ka rruga Allah subhanahu teala është një. Edhe ata që e pasojnë këtë rrugë të Allah subhanahu teala janë kjo që ka përjashtu pejgamberin son. Ka von përveç njërës. Gjitha tjera janë zjarr xhenemit. Gjitha tjera janë ato rrugica që ka vzatu pejgamberin son në trembullin që ka bërë. Do që i ka basu ata shejtanët që ka qenë në krye çdo rrugës. Përveç njërës. Kalu men hija ja Rasulullah. Cila është ajo? Kur qenë ata persona? Thot, men kane ala mithli ma ene alehi wa sahavi. Ata cilët e basojnë atë fe, në cilën jam unë sot edhe shokët e mi. Nuk kam jaftu pe i kamerë, së thome thonë atë fe në cilën jam unë sot. Po ja ka shtu edhe shokët e mi. Do të gjithësër se ajo fe në cilën ka qenë kone pe i kamerë, do të kuptohet ashtu që kanë kuptuar shokët e pejgamberit sa. Jo që kanë kuptuar tjerë gjeneratë që kanë ardhur mbas tyre.
Kështu që feja e vetme, e cila, rruga e vetme, e cila është rrugë që të grupi vetëm që të shpëton ty prej zarrit të xhehenemit. Edhe që është grup në cilin shumë hadithe të tjera ka Allah pejgamberi sa ka thonë se janë grup dihmum. La tazalu ta'ifatun min ummati dhahirina ala al-haq, do të jenë triumfues me të vërtetën. Do të triumfues me argumente, me fakte, me sqarime ndaj atyre që i armisojnë, ndaj atyre që i kundërshtojnë. Do thot pasaj në hadith jetë thot mansura, do t'jenë dihmuar për Allah subhanahu teala. Pra Allah vërtet mirë do t'ju ndihmojë atyre. Edhe këto qëllime do thot me argumente, me fakte, kështu me radhë. E ndonjëherë do t'i ndihmojë do thot edhe me luftë. Kush janë ata? Do thot janë këta cilët e basojnë këtë fenë, cilën ka qenë pejgamberi sa sa më dhe shokët e tij. Nëse i bashkojnë gjithë këto hadithe, është se ata janë vetëm një grup. Do thot këto cilësi që un përmend këto hadithe janë, do thot, cilësi atribute vetëm për një grup, jo për grupet lloj-llojshme. Ata janë, do thot, që e basojnë këtë rrugën e drejtë Allah subhanahu teala, e që është Kurani, edhe Suneti i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Prandaj, edhe një, do thot, një gjendje nuk do të muhabit pse në umetin islam ka kaq shumë përçamje, ka kaq shumë dasi, ka kaq shumë dallime, mos pajtime. Pra, nuk do të më çuditë se Allah subhanahu teala këto ka bërë ligj. Ton çysh na ka paralajmëru pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Pa tjetër kjo umet ka më përqasë, e shtu ka thonë pejgamberi sas. Pa tjetër kjo umet ka me pasu rrugë tjera, jo rrugën e drejtë pejgamberi sasom, se kështu ka paralemru pejgamberi sasom. Nuk mundet me ndonë ndryshe. Kjo ka qenë pjërcis të Allah s.w.t. Edhe është pjërcis të Allah s.w.t. që me shiku Allah s.w.t. kush për pasan rrugën e drejtë, ton këtë grupi cilë e pasan rrugën e Allah s.w.t. e kush për pasan këto rrugicat tjera. Pasaj në fund krejtë Allah subhanahu teala në fund gjitha këtyre porosive thot dhalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun, me këtë ju porosit Allah subhanahu teala në mënyrë që ju të jeni të arrini devotshmërinë. Pra në mënyrë që ju do thot Allah subhanahu teala për ju porosit me këto amanet, për ju lënë këto amanet, këto porosit që ju do thot me arrit gradën e lartë të devotshmërisë, gradën e lartë të takvallakut. Qëllimi vetëm është kur Allah subhanahu teala na porosit diçka, që na me qunë vend porosi në amanetën Allah subhanahu teala, pra me vepru me këto porosi, jo vetëm i dëgju pastaj, ose me konë vetëm si Muhammed i nejes, e pastaj si dojmë për i këtuhet, me i harru ato. Pastaj, Ibn Mesud radiallahu anhu, këthot, men arade en janura ila wasijeti Muhammedin sallallahu aleyhi wasallame, elleti aleyha khatimu hu, fel jakra hadhi il aja, ajat. A i cili don me pas, e cili ka qenë amaneti, porosia fundit që ja kalon pejgamberit sallallahu aleyhi umetit tina, e cilën të thot ka vendos vullën e ti, do thot ti kur e merë një jetër për parë, shikon që ka pas vullë, atër e din që do thot ajo është, nuk është prek, do të ka orë direkt për ati që ka quat e të letër, do të ajtë që dëshënon me di se cilë është ato porosi që ja kalon për jamin, amanete që ja kalon shok umetit tina, në cilën e ka vendos vullën, thot le të zënë këto ajete. Do më për këtë thënje të Ibn Mesudit, edhe për gjëra hadithe tjera që i cek autori në kapitullin e parë të librit të Tauhidit, inshallah do të vazhdojmë në jetën e ardhshme me sqarime dhe shpjegime të tyre. Allahu alem, wa salli Allahu ala nabina Muhammed wa ala alihi wa sahbihi.